Let's Talk in English, kursi radiofonik I gjuhës angleze. Let's talk in English. Të flasim anglisht çdo ditë duke ndjekur programin Let's Talk in English në orën 14 në Radio Emanuel. Thanks for taking the time to learn English here with us. I know learning a new language can be hard work, but we believe in you. Situata plot humor, argëtim dhe informacion vinë në familjet tuaja përmes programit Let's Talk in English. Mësojmë rreth teknologjisë, artit, kulturës dhe fushave të ndryshme të jetës, duke ndjekur këtë kurs radiofonik të gjuhës angleze. Let's talk in English. 10 minutes every day. That's the way. Let's talk in English. Rikthehemi sërish në studio, miq, vazhdojmë të jemi së bashku drejt për së drejti në valët e Radio Emanuel për gjatë programit edhe në këto momente na është bashkuar e ftuara e ditës së sotme. Unë kam prezantuar shkurtimisht në hyrjet programit profesore Suela Dinellari, pedagoge në Fakultetin e Shkencave Natyrore dhe Shkencave Humane në Fakultetin edhe në Universitetin Fastilianoli. Profesore, përshëndetje, kënaqësi të jemi së bashku sot. Përshëndetje dashur, kënaqësia është edhe imja që shpesh herë ju na kujtoni dhe na bëni pjesë të temave me shumë rëndësi dhe me shumë interes për të dëgjuar edhe nga audienca. Është e vërtetë dhe unë patjetër të falenderoj që ti ke gjetur kohën dhe mundësinë për të qenë pjesë e programit, për po të gjitha angazhimeve që ke për gjatë ditës, edhe sidomos gjithçka që është duke ndodhur në universitet ku patjetër evente, takime, olimpiada është duke ndodhur së fundmi, olimpiada e matematikës për cilën unë kam folur edhe javën e shkuar për gjatë programit, por sot ne do të ndalemi së bashku tek një temë të vërtet shumë e rëndësishme, sikurse është gruaja, roli I saj në shoqëri, sfidat, por edhe pjesa e të qenit e bukur, të qenit një grua është e bukur, edhe prandaj unë nuk dua të flasim vetëm për ato sfida dhe vështirësitë dhe përgjegjësitë e figurës së gruas, por edhe për atë pjesën e bukur të saj. Por përpara se të ndalemi tek tema në ditën e sotme, më trego pak se cilat janë angazhimet e tua momentalisht, ku je fokusuar më tepër. E dashur, unë momentalisht jam e fokusuar tek profesioni që me shumë pasion e kam bërë që nga dita e parë, tek pjesa e mësimdhënies dhe kërkimit, sepse mbaj një pozicion shumë të nderuar dhe të vlerësuar nga pedagogët. Aktualisht jam përgjegjëse e departamentit të shkencave sociale. Dhe ky angazhim, përpos angazhimeve të tjera, më ka vendosur përpara shumë përgjegjësive, për cilat gjithë universiteti aktualisht është duke punuar. Kërkohet një frymë e re, kërkohen strategji veprimi, kërkohet bashkëpunim ndërinstitucional dhe janë angazhime të cilat marrin jo vetëm kohë fizike, por kërkojnë edhe një vizion të qartë. Nga ana tjetër, duke mbajtur vendin edhe si këshilltare në Bashkinë e Korçës, edhe kjo ka një tjetër përgjegjësi përpara qytetarëve, përpara votuesve, qoftë në politikat që ndjek rajonale bashkia jon, por qoftë edhe në adresimin e problematikave të ndryshme që sjellin qytetarët dhe zgjidhjen e tyre. Dhe të mos ndalemi tek vetëm pjesë e profesionit, por dhe angazhimet e tjera, të cilat janë edhe familjare, përkujdesja ndaj fëmijës, përkujdesja ndaj bashkëshortit, prindërve. E kështu me radhë bëhen shumë gjëra që në qoftë se do t'i rendisja tani do thoja shikoj jam edhe këtu, jam edhe atje, por gjithë dimensionet ku unë aktualisht jam e angazhuar janë dimensione që bëj me shumë pasion. Dhe besoj që kjo është ajo që duhet ta udhëheq çdo njeri në atë që bën. Nëse bën me pasion dhe ndjen kënaqësi për asaj që merr, besoj që ka dalë. Edhe më vjen mirë që solle në vijat përgjithshme të gjitha ato angazhimet e tua, jo vetëm në aspektin profesional, por edhe në atë familjar, të qenit nën, bashkëshort, edhe duke qenë se jemi duke folur në ditën e sotme për figurën e gruas. Ju jeni e suksesshme në aspektin e profesionit, por patjetër edhe në përkushtimin tuaj në familje. Prandaj, duke qenë se flitet shpesh për përgjegjësitë e qenit grua, unë e përmenda pak edhe më herët, dua t'ju pyes se cila është bukuria e të qenit të tillë. E bëre shumë bukur lidhjen, por unë do ndalesha vetëm te ajo lidhje të qenit nën. Sepse kjo është bukuria që e ka dhënë dhe Zoti, edhe riprodhimi përmes gruas është, le të themi, bukuria më e madhe që mund të ketë, pavarësisht bukurisë fizike, sepse është një shërbes që I bën vetes, I bën shoqërisë dhe në vazhdim roli që luan brenda familjes një grua, një nën, është shumë I rëndësishëm për edukimin e brezave dhe edukimin e shoqërisë në tërësi.
Por e bukur e të qenit grua nuk është vetëm kaq. Shpeshherë studiuesit ndalen tek aspekti biologjik që gratë janë më tepër emocionale, përfshihen me emotivitet në situata të ndryshme dhe nuk i trajtojnë gjërat me ftohtësi. Kjo është një gjë që e bën edhe më të bukur gruan, sepse ajo përfshihet emocionalisht dhe priret që duke dashur tjetrin dhe duke mos menduar që çdo veprim apo sjellje e saj mund ta dëmtojë, përpiqet që ta rregullojë atë sjelljen e vet, veprimin e vet edhe me empati. Dhe kjo e bën përsëri më të bukur të qenit grua. Nga ana tjetër mendoj që edhe bukuria fizike duhet të jetë një vlerë e gruas, e femrës. Ndoshta është diçka që mund të kritikohet, sepse bukuria është universale dhe duhet ta kenë të dyja gjinit, por unë mendoj që femra përmes bukurisë edhe fizike evidenton ato karakteristika dhe tipare që nuk mund të ketë gjinia maskullore. Edhe kush, për shembull, forca. Nëse gratë se kanë bukurinë. E kanë burrat apo jo? Apo edhe një tipar tjetër i rëndësishëm që ndonjëherë i vendosin gruas për qenë e bukur, në thëniet e filozofëve është pjesa e intuitës dhe instiktit që nuk e kanë burrat. Atë instinkt që gratë në situata të ndryshme e kanë për të zgjidhur qoftë edhe problemin më të vështirë që mendjen pregësia e burrave nuk e zgjidh dot. Kështu që këto në kompleksitetin e tyre e bëjnë të bukur të qenit grua. Është vërtet dhe më vjen mirë që e sollen në këtë lloj këndvështrimi që ndonjëherë nuk është se hym kaq thellë edhe e shohim në këtë aspekt figurën e gruas, por edhe rolin e saj. Do doja të të pyesja pak diçka ndoshta më personale, çfarë ka qenë diçka që të ka pëlqyer në mënyrën se si ti personalisht i rritur dhe këtë vlerë, këtë aspekt dëshiron ta përcjellësh edhe tek vajza jote. Shiko, unë jam rritur në një familje të vogël, me dy prindrit e mi, të cilët ndoshta edhe për shkak të natyrës së tyre, të profesionit që kanë bërë në jetë, na kanë dhënë disa vlera dhe mënyra të jetuarit, të cilat na kanë formësuar, na kanë dhënë këtë lloj personaliteti që kemi. Babai im ka qenë një ish ushtarak i cili pjesën e besës, dhe dashurisë, patriotizmit, po dhe pjesën e disiplinës e ka pasur vlerë të rëndësishme që na i ka dhënë edhe ne. Ndërkohë që nëna, ashtu siç ne e tham për gruan, ka pasur të tjera karakteristika, ka qenë një grua që na ka përcjell përveç dashurisë dhe mbrojtjes gjatë gjithë kohës. Kjo për shkak se ka qenë më afër me ne, babai për shkak të angazhimeve ka qenë lart. Ka qenë natyrë që përveç dashurisë ka dhënë empatin, ka dhënë mbrojtjen, ka dhënë mbështetjen dhe në të njëjtën kohë na ka mësuar se si duhet jemi gratë forta. Ajo në fillim ka ushtruar profesionin si edukatore, por më pas si një business woman. Dhe aty e ka sfiduar veten, kuptohet edhe duke pasur babai në krah. Dhe duke qenë e tillë e pavarur, deri diku na ka dhënë disa mesazhe për të kuptuar se si ne duhet jemi në marrëdhënie me të tjerët. Kështu që këto element unë dua që t'ia kultivoj edhe vajzës time, sepse besoj që shoqëria ka nevojë për gratë të tilla. Të ketë edhe elementin e disiplinës, edhe elementin e dashurisë. Sepse të dyja këto mund ta bëjnë më të fortë për të kaluar çdo lloj sfide që mund të kemi në të ardhmen. Ndoshta ajo shumë e vogël tani dhe unë po përpiqem që t'i kultivoj talentet dhe pasionet që ka. Paralelisht me të përpiqem ta ndihmoj tek pjesa e të mësuarit. Por paralelisht edhe me këto dua t'i mësoj edhe këto element, disiplinën dhe dashurinë për të tjerët. Dhe besoj që deri tani ja kam arritur, sepse shoh se si ajo reagon në marrëdhënie me shoqet e klasës, në marrëdhënie me më të rritur apo më të vegjël, domethënë ka një lloj përkujdesjeje që mendoj se e ka kultivuar dhe e ka marrë nga familja. Dhe duke ju referuar edhe shoqërisë, në fakt vite me radhë është diskutuar edhe është luftuar për barazin gjinore, por si mendon sa hapësirë lë shoqëria shqiptare për ta realizuar këtë, ose ti personalisht si do ta sjellni këtë tematik? Shiko, barazia gjinore është le të themi një motiv që ka ndikuar për të iniciuar deri diku reagime nga shoqëria. Por unë personalisht mendoj që nuk mund të ketë barazi gjinore.
për vetë faktin sepse flasim për dy gjini të ndryshme që karakterizohen nga tipare të ndryshme. Disa prej cilave ti përmend edhe më sipër ato Pikërisht, ndryshime. dhe prandaj unë këtë pjesën e barazisë gjinore nuk e shikoj si një detyrim të shoqërisë për ta realizuar me sukses barazinë gjinore ku? Në aspektin fizik, në aspektin e drejtimit, në mundësitë që jepen në shoqëri, pra ka një paqartësi për mënyrën se si adresohet kjo lloj, le të themi, ky lloj reagimi, ky lloj nxitjeje. Në qoftë se do të thoshë barazi gjinore në pjesën institucionale të drejtimit, pra sa mundësi kanë gratë dhe burrat për shembull, të përfaqësojnë dhe të drejtojnë institucionet caktuara në shoqëri, atëherë këtu do të kishim përsëri diskutim. Sepse nga ajo që ne shohim her pas here, shoqëria shqiptare është përpjekur që të rritë, le të themi, përfaqësueshmërinë e gruas në të gjitha institucionet e drejtimit, por unë nuk mendoj që drejtimi vjen vetëm duke vendosur një grua në drejtim. Unë mendoj që drejtimi vjen kur një grua vendos vetë. Pra ka aftësi vendimarrëse vetë. Dhe kjo mund vi edhe ndoshta në kundërshtim me idetë e grupit. Por kjo e bën atë një lider e drejtuese në të vërtetë, sepse nëse ajo është në kundërshtim, ka një argument plus që grupi ndoshta nuk e di ose nuk e njeh ose e ka të vështirë ta kuptoj pse ky le të themi argument e drejton atë një vizion të caktuar. Pra që të marrë vendime të caktuara. Ndaj dhe gratë lidere sot në tham për pjesën e drejtimit në institucione, pra diçka në përfaqësueshmëri, por mund të jenë lidere në biznes. Mund të jenë lidere në atë që ato bëjnë me talent dhe pasion. Ne kemi shumë aktore të talentuar që ende dhe sot, pavarësisht moshës që kanë, ato janë përsëri në krye të listës së aktorëve që ne përmendim her pas here. Kështu që gjykoj që barazia gjinore është një luftë në terma më tepër politik, sesa një luftë në termat social. Domethënë, aspekti social e din shumë mirë edhe gratë, por edhe burrat, që ato mund të bëhen bashkë për qëllime të rëndësishme, por mënyra se si japin drejtim është ndryshme. Ne do të vazhdojmë bisedën tonë në studio për të ndalur edhe më gjatë te kjo tematik, por në këtë moment do të kemi një shkëputje të shkurtër muzikore. Vjen Debora Pano me këngën Mbreti i zemrës sime. Rikthehemi sërish në studio, vazhdojmë të jemi në ditën e sotme me profesore Suelën për të folur mbi gjitha për rolin dhe rëndësinë e figurës së gruas në familje, në shoqëri, por edhe në aspektet e profesionit, kudo ku ajo jep më të mirën në art, në kulturë, në institucione nga më të ndryshme, sikurse kemi folur edhe pak më herët. Por në këtë moment profesore dua të pyes se cilat janë sfidat që sjell në vetvete të qenit një femër në karrierë, qoftë në statusin e saj social dhe në atë familjar. Nuk e di, ndoshta mund të flasësh pak edhe për veten në këtë aspekt. Shiko, sfidat që nga momenti që ne përballemi me individ të ndryshëm janë të mëdha, sepse do duhet faza e parë e përshtatjes, e njohjes dhe përshtatjes. Në mënyrë që të arrish të kuptosh të tjerët dhe çfarë vizionesh, objektivash, qëllimesh kanë, në çfarë do lloj institucioni ku ti jep kontribut dhe pret të bashkëpunosh me të tjerët. Në pjesën e profesionit, sfidat ndonjëherë na janë induktuar dhe nga jashtë, për shkak sepse profesioni ynë është një profesion i rregulluar. Ka një legjislacion të caktuar, ligji i arsimit të lartë, që do duhet patjetër të ecësh hap pas hapi dhe ti përshtatesh dhe kërkesave të rinjve që ndjekin një program studimi në një profil të caktuar në universitet. Po kështu, aktualisht, sfidë për ne është që universiteti të ketë, le të themi, një vizion të qartë për të zhvilluar. Ju e dini shumë mirë që pjesa e emigrimit dhe largimit të rinjve nuk është vetëm për Korçën, por është e ndjeshme shumë për Korçën. Është kudo për Shqipërinë. Për gjithë Shqipërinë, vërtet. Por për Korçën është e ndjeshme sepse Korça është një qytet i bukur, por i vogël dhe në pak mundësi. Dhe nëse do të largoheshin të rinj që nga momenti që shkëputen nga shkolla e mesme, do të ishte e vështirë për gjithë shoqërinë në tërësi, sepse është një institucion që mban në jetë gjithë shoqërinë, le të them gjithë rajonin.
Kështu që këto janë sfida që profesioni ynë paralelisht me të dhënit mësim i ka gjatë gjithë kohës për të kuptuar dhe për t'u afruar sa më shumë të rinjve, për të marrë prej tyre interesat që kanë, dëshirat që kanë dhe deri diku për të luftuar për t'i bërë ato realitet. Konkretisht ne kemi pasur përpjekje her pas here për ndryshime programe studimi ose por të përpjekje sjell programe të reja. Pikërisht. Dhe kjo ka ndodhur pikërisht sepse kemi dashur t'i afrohemi, t'i qasemi dëshirave që kanë të rinjt dhe pasionit që kanë ata për të ushtruar një profesion në të ardhmen. Aktualisht profesioni na ka vendosur dhe përballë kërkesës tjetër që do të na duhet patjetër të kemi një vizion të qartë për të ndërkombëtarizuar. Pra për të pasur marrëdhënie me universitetet e tjera, sepse deri tani jo se nuk ka pasur zhvillim universiteti, ka pasur, por është fokusuar brenda një le të themi cikli të mbyllur brenda shoqërisë tonë. Por kohët ndryshojnë. Vizioni është më i qartë, pra ne duhet përshtatemi dhe me jashtë. Ndaj si studiues dhe si profesionist ne na është dashur që her pas here të vazhdojmë me kualifikimin e vazhduar dhe të kemi rritje në tituj dhe grada shkencore. Për këtë doja të përmendja që të paktën Departamenti i Shkencave Sociale në 2 vitet e fundit të gjithë anëtarët, përfshirë dhe mua këtu, janë të përfshirë në projekte kërkimore që Ministria i ka mbështetur financiarisht dhe që kanë punuar me një vizion të qartë për të shërbyer shoqërisë për një zhvillim të qëndrueshëm të rajonit në tërësi. Një nga koordinatorët që ka pasur shumë sukses është profesor Erisel Kalema, i cili na ka përshëndesim profesorin, na ka përfshirë të gjithëve. Unë së bashku me profesor Jordani kemi mbajtur një peshë të mirë të projektit ku profesori na ka përfshirë, por ka qenë një projekt shumë vizionar. Pra janë përfshirë shumë disiplina. Dhe kjo kërkesë ka ardhur pikërisht si një sfidë profesionit tonë për t'ju përshtatur zhvillimeve të rajonit. Por që janë sfida që patjetër ju rritin ju personalisht, patjetër, edhe kjo e gjitha ndikon në studentët që ju keni edhe në qytet, në rajon, sikurse ju e përmendët. Po, drejt. Në fakt, ndoshta momentalisht mund të jenë dhe shumë gra të cilat janë duke na ndjekur, por që kanë zgjedhur që të janë shtëpiake, ti përkushtojnë totalisht familjes. Prandaj të doja të pyesja pak se si mendon, sa sfidues është ky rol për ato gra. Shiko, shpesher kam dëgjuar, ndoshta edhe nga gratë që janë shkëputur herët nga familja, duke thënë që të qenit në familje gjatë gjithë kohës të humbet atë interesin për të parë shoqërinë ndryshe, për të kontribuar, po merresh me gjëra të përditshme. Dhe ato bën rutinë pastaj, bën diçka që automatizohet, pjesa e pastrimit, pjesa e ushqimit, pjesa e kontributit për çdo familjar, për kujdesja në mënyrë të veçantë për të vegjëlit dhe për më të moshuarit. Unë mendoj që kjo është ajo që bën më vështirë gratë sesa gratë në profesion. Sepse të vendosësh në familje, familja është institucioni i parë i shoqërisë tonë, që ka një tërësi funksionesh që ndoshta në institucionet e tjera ku ne ushtrojmë profesionet nuk i ka. Pra ka kaq shumë element familja ku gratë, unë mendoj që janë në këtë rast heroina, përshtaten me çdo gjë, përpiqen të rregullojnë çdo gjë, të kenë më të mirën për familjen e tyre, të shërbejnë familjes në maksimum. Pra është i vetmi vend ku ato japin maksimumin. Ndoshta në profesion ju të gjitha japin maksimumin, apo në ushtrimin e talente, por në familje përpiqemi të japim maksimumin dhe në çdo lloj raporti që ndërtojmë. Kështu që unë mendoj që ato gra që kanë zgjedhur të jenë familjare duhet të ndihen krenare për atë zgjedhje që kanë bërë dhe për përkushtimin që i kanë dedikuar për 1001 arsye familjes së tyre. Profesore, duke qenë se ju jeni gjithmonë edhe më afër të rinjve edhe për shkak të profesionit tuaj, si mund të edukojmë gjeneratat e reja mbi të gjitha për të vlerësuar, për të mbështetur rolin e gruas, qoftë në familje, por edhe në shoqëri? Shiko, brezat vit pas viti kanë ndryshuar mënyrën se si ata mendojnë që mund të kontribuojnë në shoqëri. Këtu përfshi dhe vajzat, të cilat ndoshta mosha që vinë në universitet është ende një moshë që nuk e ka mbaruar fazën e adoleshencës. Kjo për shkak sepse duket që si periudhë kohës gjatë edhe adoleshenca ka filluar më herët, por zgjat ka më shumë. Por zgjat ka më shumë.
Dhe ne këtë e shohim në ato interese që shfaqen vajzat kur vinë auditor. Megjithatë, paralelisht me këtë, kryesisht viti i parë edhe viti i dytë deri diku. Por gjatë kësaj kohe kemi vënë edhe një tjetër dëshirë që ato kanë. Interesin për qenë të pavarura ekonomikisht dhe përpjekjen për qenë në një punë paralelisht me mësimin. Kjo nuk ka qenë më përpara në universitet, paktën në Universitetin e Korçës, ndoshta edhe për shkak të mundësive që mund të kishin ato për të marrë me një punë. Mendoj që nuk ka qenë kaq shumë edhe në filozofinë e qëllimet e studentëve. Edhe kjo është e drejtë. Dhe kjo si thua ka qenë dyzimi i asaj se çfarë ato duan të bëjnë gjatë kohës. Çfarë mund të bëjmë ne? Ne jemi përpjekur që të rinjt t'i atashojmë në çdo veprimtari cross kurrikulare quajmë ne, pra jashtë auditorit, sepse pjesa teorike mendojmë që është lehtësisht e realizueshme kur burimet e informacionit janë pafund, literaturat që ne udhëzojmë ata mund t'i marrin dhe të lexojnë vetë. Kjo përfshirje që ne kemi realizuar ka qenë e suksesshme sepse ne kemi vendosur pranë institucioneve të caktuara ku ata kanë marrë një feedback nga mënyra se si nesër mund të ushtrojnë një profesion dhe të shikojnë se çfarë ky profesion mund t'ju japë dhe t'i rritë më shumë. Për shembull, kemi pasur realizimin e praktikave institucionale në institucione si për shembull organizata tek drejtoria e individëve me aftësi të kufizuara dhe i kemi parë studentët që janë përfshirë natyrshëm për të dhënë dhe ata kontributin e tyre. Dhe kjo duket që ka ndikuar dhe në mënyrën se si ata e shohin shoqërinë. Pra, ndryshon vështrimi. Pikërisht, nuk ndihen si diçka larg tyre, po janë të përfshirë dhe kjo shoqëria jon duhet njohur në të gjitha dinamikat e saj. Ashtu siç është e mirë në auditore, e zgjuar, e aftë për të marrë informacion, ashtu është edhe e cunguar në aftësitë të tjera. Prandaj ne duhet të jemi së pari pranues, përshtatës dhe deri diku riintegrues, pra si mund të shërbejë çdo individ shoqërisë ku ai bën pjesë. Dhe kjo mendoj që i ka nxitur këta studentët tanë që të kuptojnë se si nesër duhet ta trajtojnë shoqërinë, që nga krijimi i familjes, marrja e përgjegjësive dhe deri tek të kuptuarit se çfarë mund të japin brezave të tjerë. Për të kontribuar. Kështu që besoj që vajzat dhe në fakt programet tona të studimit kanë më shumë vajza. E kanë këtë element edhe bëjnë me shumë dëshirë. Ne do të kemi shkurtimisht një tjetër shkëputje muzikore për të rikthyer edhe për të ndalur tek një mesazh që ju do të përcjellni për ditën e nesërme, shumë e rëndësishme, por edhe për ditën e gruas. Dhe pa humbur kohë, ndjekim Dition Dibra me këngën A ka një tjetër si unë. E di se më kotu më rende vrapoj dhe bara ti mbaj se ti dhe sa kohë. E di që zemrat një dhe kujton, mjafton thirrja zot që zemrën ta zgjoj.
sa kohë. E di që zemrat një dhe kujton, mjafton thirrja Zot, që zemrën ta zgjoj. Ka një tjetër si unë është kënga që na rikthehen sërish në studion e programit Music Plus dhe në përfundim të bisedës sonë me profesore Suelen, dua t'ju referojmë jo vetëm ditës gruas 8 marsit, por edhe ditës së nesërme. Nesër është një ditë mjaft e rëndësishme për mësuesit, ku ju si profesore edukoni dhe patjetër mësoni studentët ndër vite, ndaj cili është edhe urimi që ke për mësuesit dhe për gjitha vajzat dhe gratë që janë duke na ndjekur edhe në kuadër të temës që ne trajtuam së bashku sot. Ma vjen mirë që i bëre të dyja bashk, sepse nëse do të ndalesha urimin për gratë, është një urim që do të përfshinte të gjitha gratë, pavarësisht profesionave, situatave ekonomike që ato kanë, sepse ndonjëherë ajo ndikon në mënyrë se si integrohen në shoqëri, dhe nga ana tjetër mësuesve që nuk janë vetëm gra, po janë edhe burra. Urimi im është një urim që doa ta citoj nga Mahatma Gandhi. Ai bën bashkë këtë urim, duke thënë që nëse ne edukojmë meshkujt, pra burrat, ne kemi edukuar individin. Por nëse ne edukojmë mirë gratë, ne kemi edukuar një shoqëri të tërë. Ky është edhe urimi që unë përcjell në ditën e 7 dhe 8 marsit për të kuptuar që më së shumti profesioni ynë është një mision që duhet ta realizojmë me sukses për të shërbyer të ardhmes së shoqërisë dhe të fëmijëve tanë. Profesore, të falenderoj vërtet shumë për gjithçka që ndave në ditën e sotme, të uroj shumë suksese në gjithçka që ti dëshiron të realizosh në aspektin e profesionit, por patjetër edhe në familjen tënde. Kënaqësi të ishim bashkë. Të falenderoj shumë dhe për ty festa të gëzuara. Faleminderit, gëzuar edhe uroj që të kaloni një ditë këndshme nesër pas nesër, teksa do të jeni së bashku me kolegët duke festuar, por ndoshta edhe me familjarët tuaj. Të uroj një ditë mbar në vazhdim, e di që je duke u përgatitur për angazhime të tjera, prandaj të uroj të kalosh sa më mirë. Në këtë momente ne përfundojmë bisedën tonë në studio dhe ndjekim një tjetër hapësirë muzikore, vjen kënga Un kam një mik nga Isli Islami.